babalart e tyre nuk i vram sot. I kemi vrarë gjatë 40 vjetëve që i kanë shkuar, 45 vjetë. Javën e kaluar, shtëpia e lirisë shqiptare amerikane në Washington nderoi me çmimin e lartë shqiponja e artë ish kongresmenin amerikan Joe DiGuardi, i cili në garën e fundit për në Senat arriti të fitoj brenda të djathtë amerikan, duke qenë i zgjedhur i Tea Party, duke fituar me republikanët, por humbi në zgjedhjet e nëndorit ndaj demokratëve. Duhet thënë se New Yorku është shtet demokrat dhe nuk ke shumë shanse të fitosh si republikan. Kur unë e pyeta DiGuardin që përse nuk fitove si senator, ai më tha: "Është e thjeshtë. Unë kisha në dispozicion vetëm 3 milion dollar. Kundërshtarja ime 12 milion dollar." Organizata Shtëpia e Lirisë Shqiptaro-Amerikane u krijua në 7 gusht 2010 në Spitalin Kirurgjik Tiranë, ku kurohet dietari Petrozhej. Kjo organizatë është një organizatë antikomuniste. Në themelimin e kësaj morën pjesë 3 vetë: Petrozhej, Lektasi dhe Mustafa Xhepa. Ndodhesha javën e kaluar në SBA dhe po ndiqja garën për shtëpinë e bardhë. Republikanët janë panik, sepse nuk e kanë gjetur kandidatin për të larguar Lafazanin Obama, si që cilëson GOP, nga i vetëm flet dhe nuk kanë bajtur asnjë premtim nga fushata elektorale 30 më parë. Joe DiGuardi, shqiptaro-amerikani legendar, kandidati republikan për senator, pasi fitoi zgjedhjet eliminatore brenda republikanëve si një konservator, të krijon mundësinë të kontaktosh me një figurë Iliana Ross, kryetarja e komitetit të marrëdhënieve me jashtë në Kongres. Një nga 5 figurat e Capitol Hill, e cila mund të telefonoj direkt në çdo kohë presidentin amerikan. Sponsori një darke me kreun e lobit djathtë shqiptar ishte Zev Balaj. Është fat për nacionalistët shqiptar që ajo ka zënë vendin e Ben Gilmanit. Ajo është një azilante politike. Me krenarit thot: "Jam me fat që kemi ardhur në SBA dhe ky vend pranon azilant politik." Kur ikëm nga Kuba, thot, unë isha 7 vjeçare dhe prindrit rreth të 30-tave. Kur erdha në Amerikë, unë nuk dija asnjë fjalë anglisht. "Ky vend," thot ajo, "më ka dhënë mua çdo gjë. Më dha një shtëpi të re, mundësi të reja. Dhe sot jam anëtare e Kongresit. Unë që kam ardhur e vogël në këtë vend." Kjo, thot, nuk do të thot shumë për mua, Iliana Ross, por thot shumë për SBA-n. Nuk do të kisha menduar kur se do të isha pjesë e Kongresit Amerikan. Nuk do të kisha menduar kur se do të garoja për një zyrë publike. Kisha ndruar të bëhesha një mësuese dhe unë u licencova si mësuese në Florida. Duke njohur prindrit, thot ajo, të nxënësve, fillova të mësoj problemet e tyre. Thash që do t'i ndihmoj. Por pse jo të mos jem një shërbëtore publike? Fillimisht thot shërbeva në legislativën e Floridës, por lufta për liri frymzoi dëshirën time të shkoja në Kongresin Amerikan. DiGuardi e ka bindur kryetaren e marrëdhënieve me jashtë të kalojnë një rezolutë në Kongresin Amerikan për të dënuar krimin komunist në Shqipëri. Unë kam kaluar në burgat e komunizmit 12 vjet. Nga marsi vitit 1979 deri në vitin 1991. E dënuar për agitacion e propagandë. Kjo organizatë ka disa detyra të cilat me ndonë se u ka ardhur koha që të trajtoj. Së pari, të tregoj të vërtetën, dhe vërteta është vetëm një. Së dyti, të njohi administratën amerikane, Kongresin, Senatin, Departamentin e Shtetit, Shtëpinë e Bardhë, me të kaluarën komuniste të Shqipërisë, me figurat të cilat u baltosën, u dënuan, u internuan, vetëm e vetëm sepse donin demokracinë, donin lirinë, donin një Shqipëri të vërtet të zhvilluar ashtu se gjithë Europa perëndimore, dhe mbi të gjitha donin Amerikën, vendin i cili e shpëtoi këtë copë të vogël të Shqipërisë nga dhëmbët e fqinjve gjakatarë. Po të shikojmë në gjithë Evropën lindore, ndoshta jo në mënyrën e plot, por dënimet, krimet e komunizmit janë dënuar. Ne kemi marrë takime departamentin e shtetit, kemi çuar informacionet që ne disponojmë, kemi marrë takime në kongres, me kongresmen të interesuar për
të shkuara, të kaluara me regjimin komunist në Shqipëri dhe po punohet. Materiali është në tavolinë, në tavolinat e specialistëve, po punohet që të dilet me një vendim të përbashkët si do të dënohet krimi komunist në Shqipëri. A ne po mundohemi këtu në Amerikë me miq, me shok, me personalitete, me senator që të bën diçka në këtë drejtim. Dënimi i krimit komunist në Shqipëri, ashtu siç tha dhe Tullumi parafolsi, është jo i vonum, po është i stër vonum, edhe të krijohet përshtypja se s'ka për të dënuar asnjëherë realisht. Çdo herë që kemi iniciativa nga Evropa për dënimin e krimeve të komunizmit, do të gjenet një sebep në Shqipëri që ta shtyjmë. Jo nuk firmos lustracionin presidenti, jo lustracioni ishte me të meta, ashtu, qeshja është se ato nuk duan të bëjnë. Nuk duan të bëjnë atë dënimin e krimeve të komunizmit. Kongresmen kanë marrë përsipër të studiojnë dosjen, të studiojnë materialet që po i sigurojnë edhe në Tiranë, edhe në Shqipëri, në përmjet kanaleve tyre, dhe pastaj do të shikojnë cila do t'jen hapa që do të vazhdojnë. Kongresi Amerikan do të kaloj një rezolut për krimin komunist, dhe dosja e plot i është kaluar kryetares marrëdhënieve me jashtë, po ashtu si që është thënë se sa ishë komunist dhe oficer sigurimi, punojnë fatkeqësisht në ambasadën Amerikanë në Tiranë. Është qesharake sot kur shikon në Shqipëri del akoma diktatorja Zonjusha e Zeze, në Xhmije Hoxha, dhe shfletme nostalgji për krimet. Deli birë e Verogjës, thot, bëri shumë mirë Verogja që e vrau, thot, popin e vetë. Dali personalitetet të tjerë dhe akoma nuk e kanë atë ndërgjegje kombëtare që dënojnë sa do pak të krimet. Kështu që është detyra jonë që të mundohemi me çdo mënyrë të paktën, të fillojmë të shkruan diçka në drejtim të kësaj, të këtij problemi kaq të madh, pa të cilin nuk ka kuptim historia. Të gjithë flasin kundër diktatorës, kundër Enver Hoxhës, me përjashtim të Gramoz Ruçit, i cili asnjëherë nuk flet kundër diktatorës këtu, por thotë monizmi. Është i vetmi në Shqipëri që akoma nuk e ka dënuar periudhën as diktatorin. Por në Shqipëri sa herë që flitet për atë, flitet për dënimin e krimeve. Si mund dënohen krimet e komunizmit pa u dënuar kriminalët? Edhe për dënimin e krimeve të komunizmit nuk ka nevojë as për ligje të sërzgjatura, as për konsultat e Venecia, as kërkun. Për arsye se do mjaftonte që të bësh një ligj që të gjithë personat që kanë qenë pjesë në nomenklaturës së shtypjes, që ishte shpatë Maja Shpatës, që thoshte dikur ai kriminali, do të ishte mjaftueshme. Gjykatës, prokuror, hetues, oficer sigurimi, pavarësisht se ndërto mund të ketë pasur njerëz të ndershëm, por ishin në kohën e gabuar, në vendin e gabuar. Kështu që nuk ka nevojë të bësh seleksionime. Hapja e dosjeve duhet të përqendrohet njëherë te dënimi i krimeve të komunizmit, dhe ato spionët janë halka e fundit, edhe ato duhet dënuar. Se për shembull, para folësi të ashti... Ministrat mos jenë, deputet mos jenë, me dorë mos jenë, minimum. Jo vetëm që mos jenë drejtorë aty, ato nuk kanë të drejt të punojnë asë një public office, si me thanë, asë avoketor, asë mësus, asë postier. Organizata jonë Shtëpia e Lirisë Shqiptaro-Amerikane ishte ndër shumë organizatat e tjera jo qeveritare, antikomuniste, që aktivitetin e tyre ushtori në Washington, ku nderuan shifra është 100 milion, por bëhet fjalë për shumë, shumë të tepër. Viktimat, neve nuk i quajmë viktimë, i quajmë heronjët, ata që dhanë jetën në luftën kundër të keqes, dhe keqja ishte komunizmi. Morën pjesë shumë ambasada, neve nuk kemi informacione, sepse ne jemi një organizatë jo qeveritare, se a janë lajmëruar, se janë lajmëruar, dhe a kishin dëshirë të merrin pjesë apo jo në këtë aktivitet. Në qoftë se do të ndënosh krimin e komunizmit, fillojmë me këto,
Pastaj shkove te spionët, te doset e spionëve. Ky djali që foli para meje, ka qenë fëmijë në burg. Unë më imën në këtë kur ka ardhur në burg ka qenë kalama. 18 vjeç, i pa zhvilluar. Atë, dhe kanë torturuar në mënyrë njerëzore. Se rujti dignitetin e vetë. Atë, tashti, vjen puna që ai spioni që u bë shkak, që ky të dënohet për herë të dytë, ai ndoshta mund bëhet deputet ose s'bëhet, po edhe kur vjen puna për dëm shpërblimin, në vend që t'i jepet këtij përpara, i jepet atij përpara. Këto janë ca anomali që nuk shkojnë. Do të thonja, kjo është pak interesante për arsye se ka qenë në Mosgabon 21 shkurti i 90-s, kur urdhum statuja e Enverit, urdhum me 20 Mosgabon, me 22, me 23, rastësisht jam ndarë në oborën e selisë Partisë Demokratike. Dhe kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, po jep të udhëzime Bledigonjës të tjerëve se çfarë duhet bëshin. Aty. Unë u nala dhe i thash zoti kryetar. Thash aty te sheshi ku ishte deri dje monumenti i Enverit, thash sot ishin një 3-4 jevsh, cilët kishin nëz një zjarr edhe po ngroheshin aty. Thash në atë piedestal thash do të ishte mirë që të vihesh monument i viktimave të diktaturës. Aty i pëlqej kjo ide. Më vonë kam dëgjuar se e ka propozuar në parlament, por efektivisht nuk është bërë asgjë. Babalart e tyre nuk i vram sot. I kemi vrarë gjatë 40 vjetëve që i kanë shkuar, 45 vjetë. Shtëpia e Lirisë Shqiptare Amerikane ka nderuar Di Guardin me titullin Shqiponja e Artë. A ishte kandidati republikan për senatin Amerikan në garë në New York. Ishte fitues brënda garës republikane, duke që një zgjedhur Tea Party. Joe ka dhe miq demokrat si zvëns presidentin Joe Biden, me të cilin shpesh flet edhe për gjendjen në Shqipëri. Di Guardi beson se Obama do të humbas. Florida do të ndikoj shumë. Florida ka vendosur të afrojë më 31 janar garën për para eliminatore të republikanëve. Kjo ka nevrikosur Iowa, ku fillon gjithmonë gara në 24 shkurt. Kryetari i republikanëve në Iowa ka sulmuar shefin e republikanëve në Florida, por floridiani ka qenë më i ashpër duke thënë se Iowa nuk përfaqëson Amerikën, kurse Florida në fakt përfaqëson larmin e votuesve amerikanë. Me afrimin e garës në 31 janar në Florida, Iowa, New Hampshire, Nevada dhe South Carolina do i afrojnë votimet përpara Floridës. Pra, do të kemi votime në Iowa qysh në javën e parë të janarit. Kjo e nxori Kristin jashtë loje. Por a mund të kemi përplasje të zinjsh? Republikanët kanë ofruar një kandidat me ngjyrë, Herman Cain, duke shpresuar të marrin diçka më shumë nga votat e zezakëve. Cain, edhe i Black, pra shqip i zi, në kuptimin jo të keq, jo racist, por në SBA Black nuk është ofenduese, ka deklaruar se Obama ju ka shpërlar trurin të zime në SBA, duke marrë votën e 2/3 të votuesve me ngjyrë. Cain, si pas polleve të fundit, ishte i treti me 17% nga republikanët. Kryeson Romney, me 23, i dyti është Perry, guvernatori Texasit dhe ka 22%. Por kjo nuk mjafton. Romney nuk e mund dot Obamën, edhe pse Obama cilësohet si lafazan që nuk di të bëjë asgjë. Romney kërkon të imitoj të atin e tij është guvernator, por nuk arrin dot. Baza republikane është protestante dhe evangjeliste. Ishin ata që bën Bushin fitues dy herë. Romney është mormon. Elita e republikanëve po kërkon të ysht në garë guvernatorin e New Jersey, Christie, një figurë tërheqëse, por që mua më shumë më kujton Hebreun Sharon, bipesh dhe as pak konkurues me Obamën sportiv. Christie ka një vit e gjysmë guvernator dhe mundi miliarderin demokrat Corzone. Ai përkëdhelet shumë për para kamerave, duke thënë se nuk ka ndërmend të hyjë në garë, sepse nuk e përkra gruaja e tij në këtë aventurë. Elita republikane që nga Kissinger dhe Nancy Reagan janë lutur Christie, por ai nuk pranoi. Mbase kishte frikë. Kushdo qoftë fitues të republikanëve, Romney, Perry, Greenwich, Cain apo Santorum, për herë të parë pas 70 vitesh, asnjëra nga dy partitë nuk do të ketë në garë dikë që ka shërbyer në nar. Dhe kjo është thuajse e pabesueshme në Amerikë.
Romne nuk ka asnjë provojë në politikën e jashtme. Ai ka një moment të madh. Po, a do të mblidhen amerikanët rreth tij? Vështirë. Ai do të mendoj, do të rrim më gjatë apo do të tërhiqemi më shpejt në Afganistan? Romne nuk e di. Republikanët humsit i fusin përsëri në garë. Kështu ka ndodhur dikur me Reaganin, McCain, Bob Dole, kurse me demokratët po humbe një herë, nuk hyn përsëri në garë. Ndaj Al Gore nuk hyri përsëri edhe pse ishte i favorizuar. Po mi shqiptar nuk ka munduar ditë edhe të kushmes, të kremis, të diplomacis. Me fritaria e Zotit i Guardi dhe Zotit të Guardi është për gëtate. Për pështimi të tyre, i ka bërra ta pjesë të ishte në kontare. E ishte në rritë e këti buri që kemi këtu sot, në qilin dezi dhe dhe shile, dhe Kosova morën të konsiderat dhe sot jeton e lirë, në trojnë dhe vetë atë. As thank you, Zef, for your comments. Thank you, Peter. No, Mr. Lama. Pelham. Pelham like the dove, right? Yeah, the pigeon. Pigeon, yeah. And thank you, Uchi. This is very nice because I think what you're hearing is a new platform for Ali. Në ligë jemi pa një antërshti shumë gjatë, nuk dhe më thonë se tëna janë e felqehemi, kemi se cili menimet tona, drejtimet tona, pjesa dërnu se qka u folë blu prej Mustafirve të nërgum, shërënit të gjeguarë edhe do të gjeguarëni. Ka koha, është koha dhe më thonë që na, si thashtë dhe pare, ishojnë me kritikue kësijat e me i lehtruat tjera. Në vitin 1985, kur unë zgjodha kongresmen, as një shqiptar dhe ratër nuk e dinte që unë kisha gjak shqiptar. I was, you know, 44 years old. And at that point, no Albanians in America knew that I had Albanian blood. But the tradition in America is that Amerikës apo do të gjithësh kongresmen, ti duhet mendosh përsëri për zgjedhjet që do vinë pas. Kjo është Amerika. Shfrytëzova mbrëmjen e ditëlindjes time në 1 shtator të vitit 85 për të bërë një fundraising për të mbledhur para. Njerëzit që më mbështesin mua ishin italian-amerikanë, irlandezë, gjerman-amerikanë, ata më ndihmonin mua. Ata shtuan një mbrëmje luksoze për mua në Westchester County, që është komuna mbi zonën ku jetojnë shqiptarët. Manageri fushatës time Bill Caswell, si ishte një biznesmen shumë i suksesshëm irlandez, kishte ftuar dhe disa italianë dhe njëri prej italianëve kishte ftuar edhe disa shqiptarë që punonin me të në ndërtim construction. Manageri im donte që mbrëmja të ishte suksesshme dhe kishte ftuar edhe shqiptarë, unë nuk e dija që ata ishin shqiptarë, ishin rreth 20-30 shqiptarë. Nga të kohë i matë jeton të akoma, dhe i matë ka folur diçka, ka folur Shqip. Ja ku jemi, 2 vjetë për para se të vdiste i matë, shqiptarët aksidentalisht dëgjojnë ti matë, që fliste Shqip me motrën time, Aidën. Dhe shqiptarët më afrojnë, më thonë që kongresmen di Guardi, baba juaj flet Shqip. I thash që e di, ne jemi albanez, nga Italia, nga kjo zonë që fitet një gju klasike, gju e zonës lartë. Unë isha rritur në Bronx, zonë ku kishte italianë dhe gjithmonë kishte dëgjuar disa kualifikime rreth meje. Por unë kujtoja se ne ishim një pjesë e klasit të lartë italian dhe jo shqiptar, albanez. Pra, ishim shqiptar, por unë nuk e dija se kur ne ishim larguar për Shqipërisë. E gjitha që dija ishte se i matë, ishte larguar nga Italia kur ishte 15 vjeçar. Nga një zonë shumë e varfër dhe kishe punuar shumë rënd për jetën e vetë. I mati ishte larguar në vitet 20 nga një fshat i quhet Greqi në
kalabri dhe njerëzit nuk ishin çto hanin, ishte një varfëri e madhe kur dhe femrat shkonin si murgesha sepse nuk rinin dot në shtëpitë tyre. So here now, ja, shqiptarët dëgjojnë timat që fletë shqip dhe ata afrohen, thonë Gjo, ju tatë, ju jeni nga Kosova, jeni nga zemra e arbreshme të dikush. Unë e dyë them se të parë dhe mi janë larguar nga Balkanit, po nuk e di se kur dhe dhja që janë djegur nga Turqit, kaqë për te për dhja. Ata më thonë se ne kemi nevoj për ty, ne kemi nevoj për Kosovën, është një vend i bukur në Balkan, quhet Kosovë. A i besoni, unë Amerikani lindur në Amerikë, mbaruar universitet dhe dera tërë nuk kisha dëgjuar asë një fjalë për Kosovë. Në shkollat Amerikane në rrëtë kusojmë asgje për Jugoslavijë dhe naturisht asgje për Kosovë. Ditër e nesëme, vi 20 shqiptarë erdhën në vilën time në shpin time në New Rochelle. The next day in my house, in New Rochelle, 20 Albanians come. Ata erdhën në shtëpinë time të më flisnin mua rreth Kosovës, duke bërë një lobing dhe për të më thënë se çfarë Tito kishte bërë në Serbi ndaj kosovarëve. Ata erdhën një herë, dy herë, tre herë dhe rubinda. Unë po gjeja rrënjët e mia shqiptare, Kosova që të parët e mi ishin larguar në vitin 1488, vetëm 20 vjetë mbas i heroi Kastriot Skënderbeu ishte larguar nga Shqipëria, nga Arbëria tërsh. Shkova tek miku im i ngushtë, Tom Lantos, i të drejtave të njëri jutë me të cilin unë popunoja për të drejtët e qibutve, në Tibet dhe kërkova ndihmë nga ai, ai ishte hungarez në origjinë. So I said to Tom, Lantos më tha, Gjo, unë kam lindur në Hungari, unë e njoh shqiptarët dhe në qoftë se don ta dish që Punadi, heroi kombëtar i Hungarisë, ka qenë aleat me Skënderbeun shqiptar në atë kohë. Contemporary was Janusz Hunyadi, the freedom fighter for the Hungarian. I thash Lantos ata kanë ardhur tek unë dhe kërkojnë ndihmën time. Ai më tha Gjo, ti më ke ndihmuar shumë me shifutët në Bashkimin Sovjetik dhe unë do ta fus çështjen e shqiptarëve të Kosovës tek Komisioni të Drejtave të Njerëzit në Kongres. But we need to get some support. Can you bring ne duhet që të arrim që shqiptarët të vinë në Washington, që të krijojmë një support, një mbështetje për ta dhe unë arrita që shqiptarët të vinin në Washington dhe të dëgjojë zëri tyre. We arranged a meeting in Washington with Tom Lantos and the Congressional Human Rights Caucus. This is now 1985. Ne organizuam një takim në Washington me Lantosh dhe njëri për shqiptarëve të pasur, në shkroi një çek të majmë pikrisht për të piknisje të lobit shqiptar për çështjen e shqiptarëve të Kosovës në Washington DC. Qysh në vitin 1986 ne arrim të kemi rezolutën në Kongres për shqiptarët në Jugosllavi. Nuk tham në Kosovë, sepse dhe që dinim që kishte probleme në Malezi, në Maltëzi, në Maqedoni, gjithkohë. Me mikun tim Bob Doll arritëm të afusim rezolutën në Senat, por me njëherë grekët dhe sërbët po vepronin dhe po përdorin miqtë e tyre si Kissingerin, Eagle Burger, të cilët kishin punuar në bank Jugoslave në New York me Slobodanin, dhe ata ishin kundër nesh. Departamenti i Shtetit po punonte kundër nesh duke thënë se e dim që ka disa probleme në Jugosllavi, disa probleme të drejtave të njerëzit, po në përgjithësi Jugosllavia është aleati jonë. E dim që aleati jonë është Jugosllavia, por të drejtat e shqiptarëve po shkelen keq. Në vitin 86 unë u rizgjodha përsëri kongresmen në Kongresin Amerikan. Në vitin 87, unë arrita përsëri të bëj një rezolutë tjetër dhe 100 kongresmen amerikan nënshkruajtën rezolutën për Kosovën. 100 kongresmen. Dy muaj më parë, Milošević kishte ardhur në pushtet dhe unë arrita të mendoj se diçka e keqe do të ndodhte ndaj shqiptarëve të Kosovës, ndaj ne duhet të reagonim
dhe të sensibilizonim Kongresin Amerikan për çështjen shqiptare. Rezoluta kaloi edhe në Senat, por serbët, grekët, po bërë një lobbying kundër meje. Ata po punonin egër, por unë kuptova që Zoti mua më kishte dhënë një mision tjetër përveç se të isha kongresmen, të ndihmoja njerëzit e timeti, njerëzit që flisnin gjuhën e babait tim. Departamenti I shtetit donte ta shkatronte, ta vëriste këtë rezolutë. Ndaj u desh të punonim ashpër, rënd dhe përmes shefit në Kongres, Dani Fasel, senatori I cili ishte italian dhe unë kam lidhje me italianët sepse mama ime është italiane, arrita të ishim fuqishëm ta mbronim çështjen shqiptare. So here it is now as a congressman. Kështu pra, 86-ta, 87-ta, 88-ta. Arrim të kemi një hearing, një dëgjim në Kongres dhe vota për herë të parë dëgjon për Kosovën për çështjen shqiptare. Did you hear you for the next election? Naturisht që kjo kishte një çmim, sepse lobby grek, lobby serb, punoi ashpër kundër meje dhe dihet që distrikti im nuk është një distrikt republikan, është një distrikt ku zakonisht fitojnë demokratët. Dhe nuk ishte lehtë për mua të fitoja përsëri. Kur pat fituar herën e parë, kisha fituar vetëm me 2800 vota më shumë. Herën e dytë tani në 88 në grok, lobby grek, lobby serb, erdhën të gjithë kundra meje, duke shpifur, duke luftuar dhe ishte koha kur Bush luftonte për president, po ishte shumë dobët Bush në zgjedhjet në ndaj Dukakis në New York, kështu që unë do të humbisja. Grekët ishin kundra meje. And I think maybe his state, New York ishte I vetmi shtet ku Dukakis fitoi. So Bush lost New York state. Dhe unë janë një republikan në një zonë shumë të vështirë fituar nga demokratët. Unë humbi të ta këtë radhë vetëm me 2000 vota ashtu siç e pata fituar. Po shqiptarët u mërzitën shumë dhe erdhën të gjithë përsëri në shtëpinë time. Ata kërkonin që unë të vazhdoj të isha kongresmeni I tyre, edhe pse nuk kisha mandat në Kongres. That just started with the idea of the league. What I said is that nëse keni nevojë për mua, ju duhet të paguani. Duhet të paguani stafin tim. Do të paguani për 2 vjet stafin tim. Sikur unë të isha kongresmen me të njëjtën rrogë si kongresmen dhe stafir, dhe unë vazhdoj punën për Shqipërinë. Which is what I did later, but it was difficult to go back. 12 biznesmen shqiptar amerikan shkuetën secili nga një çek nga $12,000, sepse unë pata thënë se duan $150,000 për paguar stafin tim. They each wrote a check for $12,000 because I told them that to pay for 2 years for my staff would be about $150,000. And in January 1989, after I left the Congress, we formed Liga Qytetare Shqiptare Amerikane. Në janar të vitit 89, mbasi unë lash Kongresin, formuan Ligën Shqiptare Qytetare Amerikane të suportuar nga Shqiptarë, biznesmenët Shqiptarë Amerikanë. Dhe që nga viti 1989 deri në 92 ishin ne formuam një lob shumë fuqishëm shqiptar. Ne fjalës apo ishim me Joe Biden, me Landers, me Gilman, kemi lidhje shumë të mira. Dhe çështja shqiptare u përfaqësua mjaft mirë dhe unë krenar për këtë në Washington dhe ne vazhdojmë të jemi aktivë në Washington për çështjen shqiptare. I should spend my time full time working for the people of Kosovo. Dhe unë vendosa të punoja full time në punë të plot për çështjen shqiptare dhe ju e dini në vitin 1990 me Tom Lantosh ne shkuam në Kosovë dhe pastaj kaluam nga Kuksin për Shqipërinë në atë rrugë ku kishe kaluar Hunajti dhe Skënderbeu për të shkuar tek Ramizalia për t'i thëmë, hej, muri Berlinit po zhduket, komunizmi po merr fund, kur do të largosh këto mure të komunizmit edhe nga Shqipëria? All the countries in Europe, and that was the message that we gave Ramiz Alia in June. Kishte mesazhin që ne I dham Ramiz Alis në qershor të vitit 90, 3 muaj përpara turaneve që morën gjithë shqiptarët për të çuar në Itali si dikur shqiptarët në kontë Skënderbeut. Votuesi amerikan ka dy shënjestra për të zgjidhur dhe për të zgjedhur: Washingtonin dhe Wall Streetin. Washingtonin në shkundi Tea Party, kurse Wall Streetin nuk po e kontrollojnë dot as republikanët, as demokratët. Kjo krizë financiare ka arkitektët e saj, me instrumentat e tyre erotik apo ekzekutik, me rregullat veç rregulla që nuk u kuptuan kurrë.